bëja, qarë të bëja? Specat moj, qarë të bëja, qarë të bëja? Qarë të bëja, qarë të more, qarë të bëja? Banjo, se kam punë punë banjo. O pole, o pole. Opa, i sekund, i sekund. Mos e zër banjo, mos e zër banjo, mos e zër banjo, mos e zër banjo, mos e zër banjo. Po që është këtë fëmi, më katë herë në ditë shkon banjo, këtë që është këtë? Nuk ditë që të them, pole. Oj, Dora, ku e ke lënë në zërin e popullit se është fjalimi shoku të nverë aty dhe duhet të bëj një studim se kam ledhe me shokët e partisë? Po, ku ta dhja unë e shkreta që të duhet ty, more? Po, më duhet, boj, se kam për të bërë konspektin për pas dite. Më raft të pika mua, po ti një copë marangozi, o që konspekt do bështi? Unë bështolla bukën, dje, kure mora në punë. Kem bështjel bukën me fjalimin e shokut e nverë? E mua vashë dhe ti ku ta dhja unë që të duhet ty. Po, do na fusësh në burgë, moj, do na marrësh në qafë, moj, do na marrësh në qafë. Mos u tensiono shumë, se më duket ishte edhe sporti popullor aty, që e kishte të gjithë fjalimin një më një, e kam lënë të dollapi bukës në banjë. Ose është një fjalim, moj. Është fjalimi i shokut Stalin, mbi vlerat e volebollit. E kam mbyllur, o, agron! O, ma! Po, po bëj kakën! Të lutem. Hape derën. Agron, kam lënë speca, do më digjen, mam. Ja se ti kthej unë me dorën tjetër. Çka ngrën ky fëmijë? Çka ngrën ky fëmijë? Nuk e di, por unë e di që ky do na fus në burg në një ditë. E morë vesh se ç'ndodhi me djalin e Baftiarit atë të dytin që është basketbollist. Ç'a ndodhi? Na kishte thënë që është më i gjatë se shoku Enver. Pu pu pu. Po shumë mirë ti bëhet. Askush nuk është më i gjatë se shoku Enver. Na që ka djalin e Baftiarit më i gjatë se shoku Enver. Opa! A ta fshi me fjalimin e shokut Enver? Mor agron! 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 Të keqen babi, na more në qaf! Na more në qaf, keqen babi! Sa, inshallah se ka dëgjuar. Agron! Agron, mos e bëj, se do të të sjellë jo tëm për dore pasaj, more vesh apo jo? Po me qa da fshio, ba! Shht, mor, të se na piu e zeza, më që është kjo fëmi, moj? Shje, të perdi a fshie, të perdi a fshie! Agron, mos e prek fjalimin e shokut e nves, se do të të pije zeza, more vesh apo jo? Do nja dëgjoj dy njaja, do përfundojmë në internim. Pa. Në internim, pole. Pole. Nëse... Opa! A ta fshi me fjalimin e shokut e nver, apo jo? Agron, nëse e fshin me fjalimin e shokut e nver, do përfundosh në spaq duke e fshir me gjeth e fiku, more vesh apo jo? Erdi zana. Erdi zana, babi ti. Erdi më bjena nësë. Mimbroba, baba. Mi mbrëma shoku mama. Mi mbrëma shoku a vajza babit. Si jeni? Mi mbrëma më zana, po nuk është nevoje. Baba. Zana. Sa po erra dhe të këshkallë dhe gjova një zëtë të mërshëm. Qëfar ka? Tha një gjëtë pabesueshme. Qëfar tha? Qëtë tha? Si e tha? Baba. A e ti se ku përfundon a i me këtë gjë që sa po tha? E di. A e ti se ku përfundon familja e ti? E di. E qoj me pushime në spaq. E, baba e. Po ti nuk e beso se qëfar më dëgjuan këta vesh mua. Thuaja babi tu të veshë qalo. Baba nuk ma lejon morali pastor komunist. Nuk ja lejon morali, mos e nëzit, po lejon, qështë ja lejon morali, nuk ja lejon. Po qështë bërë kjo më komuniste se komunistat kjo, qështë bërë kjo kështu kjo? Shht! Shoqja vajza e babit, ti qëfar do që të dëgjosh në këtë shpi, nuk doja thuash të tjerve se na morët në qaf, na morët, na pitë, gjakur, na agron, mu do që specat! Agron! Baba dera, po bje dera. Policia. Policia. Jo, jo. Çfarë ka për të mërzitur këtu? Po policia, moj policia, moj policia. Hafeti. Po pse shqetësoni me mama? Po si mos shqetësoni. Ne kemi zonë asgjë. Ha. Ku shesht? Hape. Hape. Çfarë ka bërë? Si e shoku pole? Si e një shoku fitim? Mirë? Mirë qka? Që ka shoku fitim? Sekretari i parë! Si e shoku? Ka ardhur shoku fitim! Mirë mbrëma shoku kryetar! Sekretari i parë ka ardhur! Si e shok? Mirë mbrëma, dhora, dhora jam. Urdhëroni shoku fitim, ulluni. Do ullem. Për pak. Qka, baba? Cestë kjo erë këshu? Po skuqim ca speca. Rini për drek. Speca? Se ju maj speca tjerë kak. Shoku fitim. Ulluni, ulluni, reatoni, reguloni, reatoni, urdhëroni. Urdhëroni të rini për drek me ato që na gjinden me specat. E janë shoku kryetar. Shokja vajza babit, ullu ti, ullu. Ja të ullet zoti kryetar. Nuk ullem.
partia nuk ulet kur. Ashtu është. Na te di që në rëkëm. Ashtu është. Të mbaj gjallë moralin komunisti na qënë për para. Gjallë të mbaj. Nuk revolucionare kundë revizionizmit. Keni të drejt shoku fitim. Plotësisht. Po ju urdhroni ulluni. E rëdi gjo. Urdhroni shoku fitim. Urdhroni shoku fitim ulluni. Rini si në shtëpin time. E rëdi gjo. Nuk do ulleni. Urdhroni ulluni. Urdhroni ulluni si në shtëpin time. Ullet, nuk do t'ullet. Po, që se partia s'do t'ullet e nuk do ullet, mor pole. Nëse partia arri në këmbë, në rrim me një këmbë. Ashtu, ashtu. Na, jërë, dorim. Dë gjo, e qëta gjithë? Ne që jemi në shpinë tuaj, dhe i s'do t'i shpisë, partia vërtet është njëna që në uveqë, po do ullim. Në regull? Në regull? Në regullë që këto. Opa! A ta fshi me fjalimin e shokut Enver apo jo? Shkep me zjarë, po si rufeja, bi armiku gjaka ta. Shkep me zjarë, si zore të reja, partizor, mi legjenda. Në luft për para, brikat kreshtike, marson. Bravo, amiku gja katar. Agron, të raf pika agron. Na more i qaf. Shoku fitim. I ktheva specat. Ashtë agroni, po kthes po gatuan, po gatuan agroni. Po skuq kakën dhe po bën specat. Të përfet po... Qëta ka mama? Po skuq specat dhe po bën kak! Agroni, moj bi, na fundosi, na groposi! Pse qëfar tha ga agroni, unë nuk të gjoha gjë? Qëfar tha lërdata tha? Ku este dhoma e gjumit? Këte, urdroni, si shpintime, si shpintime, urdroni! Vete shtrijem 2 sekonda, se vdishas! Po, shoku kryetari! Që keni, mora, baba? Ama, keqe, babi, qëtoj që të gjove këtu se mos i thua leta tashtë. Opa, opa! Qarë bërë, mo, qarë bërë? Po qatë bëj? Kam një orë ju pyës atë afshi me fjalimin e shokut e në vera, po... Ma, shkep me zjarë, por si rufeja, bi ardë, da fitore... Mama, jeni në të rëzirë? Edhe njërë, ba, thashtë, ta... Fshi me gazetën, zëri... Me cilën gazetë? Agron! Zëri Amerikës, ba! Po! Me fjalimin e shoku Churchill! Bravo! Bravo! A i nuk është shoku Churchill. E të bici Churchill. Regull! Dhe me atë të fshish. Me Amerikanët afshish! Po, shot ku kretar! Po, se më zbën vaki! Ne kemi, Gjagji Ismet, ne kemi gazet që është zëri Amerikës! Dhe këta janë të qime, këte të afshim! Se më zbën vaki! Dhe ishkom do njeri të përmëndje të afshime në i gazeta tona! Pafshir, do të lëmë, pafshir! Pafshi! Unë partia dhe unë e kthejmë në kerma! Shoko e në vere kthejmë në kerma! Sërdo në shoko fitim! Të gjitha mileri shkthejnë! Kërmë! I dërgëjmë në spasë aty të punojnë dërsa të bëjmë! Kërmë! Edhe përstaj që të një kryshin që të bëjmë! Kërmë! Ashtë përse! Të të përsel shoko kërëtar! Nuk ka nevoj, do vishë mazit e mdedhje. Mie shoko kërëtar! E shikon, në gazetën amerikane! Po ku s'kam vdekur, sot s'kam për të vdekur kur, po të eshtë në ngrive gjatër! Bre, se tani u kujtova. Ku e keni gjetur gazetë amerikane ju? Keni njerëz jasë? E ka sjedh paftjari, kjo kom shia poshtë. A ti ja sjedhin letrën higjenike nga jashtë. Paftjari. Por internim të qojnë, shoku kryetar. Jo, atë e qua me hëngrja. Atë që ka gazetën. Po kini mëndje në ju, kini mëndje në ju, se do t'ju kthejnë. Në kërmë.
Edhe thash ta kisha fshirë me fjalimin e shokut të ngrej. Po mos, po mos, po mos, se na morën qafë, na morën qafë. Moj grua, shoku fitim. Qëna gjeti, moj grua, qëna gjeti, moj grua. Is this a speca? Speca, po motër, po ti, moj, me ataja po mene, me ataja po mene.